тщетно бред. Kött läst. Ko ha për vetën, jetë për vetën, po pasha të zotën, këntar, shumë e blerje ka, shumë mirë. Po, inshalla kini i më rrëdhe, ju se edhe në bote edhe unëve gjallë të pesë i bona. Inshalla ju bloki. Që shtë si jo më bona? Po, kini më bona, po, ne me, besë dhe bërë makijet më të qimë. Shumë i shumë, ja, ja. Jo, më të qimë, ja, ja, bërë, bërë. Edhe në muzik, edhe në fej, edhe në dituri, edhe në gjithka. E këtë sësi ka nevoj mund. Unë e përshamull, djali pasit, njëpi pasit të smanë kërët me kamëre. Ti mërë përshamull, mund e se këmë bostë një babë që ka qeni shkollu. Që një babë që s'ka di qatë shumë histori, s'ka di qatë shumë politikisht, më ngritë mu fërë. Të mon aspektin komtar, as fetar, pak në ashtë ako, as fetar. Mirë përshullim i qatë rapsodi, qatë kongë, folklorike që mund, ato ma ka ndonë jenën me dorë venë. Mo qatë e në kongë të ura që në juve në kanë mojë gjohë. E ta është për shamull, po thamë, jemi bo marak në senet e cilat kena mu gërdi, i vishë kena fillu mu gërdi. Se që kërë nejë qështu, në juve të nështë të ashtë këtë një kubë, mu me thonë që mëtë më të dy vjesë kena nejë qështu mu knoqë. E kjo është në cibë, e po thamë, rapsat dhe ju kemi bërqë, ju kemi bërqë, për shumë senet, po edhe kjo në cotit, a mu mundë si shtë të cotit, mu e ruhit prej gjonat të cilat shkujnë, se a përshini ku kërë kalu dasmat, i mas pari sëtë me tjetë dasmë të tërqet e trukit. Se sërta e dasmë, e zhurëm, ti qëtë 2, 3, 4, 5 vëshnika, 7 vëshnika për anës, i veç e prej buzën, a i përnua kje ka atje qipin, a kje dejnë atje ka, janë shëzoni dhe s'kajt merë, edhe asë mërësh me bollaf, asë mërësh më knoqë, asë një kur gjopë se këtë njerës dorsën se dina vetë. A i mërë rapsatet, i knoj trikongë, pëshujnë, mishë bojnë dhe apërë. Edhe qka shkojnë të ashtë, për shemë, bura gra bashkë të rëllush, asë në gjemikun, asë në dojnë, asë në gjemipin, asë gjekën, edhe ne o përna do këtë ashtë ma mirë, nuk o ma mirë, bindë, na u ka gërdi, për s'pë dina sa me bojnë. S'pë di kur qështë mirë, mu je kësë, se këtë pasë një ahinjet, me hinjet, po më djetë s'ke vetë, e na s'kena vetë atë gjithë, na me s'kena vetë ahinjet, edhe, që që tash një ditë njësë, po që të fërë patriot, edhe më fërë të mërë mërëzi, më ofendoj, pak si feje sërë, thash në një sërë, hajte flasëm, si po fletë me më lasë moni, shka, që ki dalim të pi shkabit? Hanë si shkabit, flenë si shkabit, pinë si shkabit, martuar si shkabit, edhe si shkabit, tanë e ki si shkabit, ti vi që gjuqë i fletë shqipë. A unë s'kam si shkabit kur gjatë.
Unë as fosi shko, as flesi shko, as vesa si shko, as martona si shko, këti kam dyshe. Ta di shkove më lëfto muja ty. Se ti nëse jetën si shko, që kome të lëftuar? Na, neve nga ka lëftu Serbia pëse jemi kondryshe. E kemi pos kulturën në tonë, e kemi pos tradit. Që kome lëftu se da Adelina e Smoli, shamë. Adelina është dragona e Beograde. U kërë ke punë. Njetën muzikë të banë, që ka po dragona, të banë Adelina. Po shambu po thamu ne, në mbore së to që po si e kore, që aja kore ka cimë në me pohuë se. E të mosh bolimi, mërë Sali Bajromin, mërë Ferizin, mërë Vasinali, Vasin Osman, Iberi, mërë këtu, mod kanë gnotë. E për ato po thamë që, i sova zotë në angotë, a i thëmë sanët me vlerë, a i hukë zonë pa vlerë. U e fjore tera po muzikë. Valoj se gjë dragonën, do më shkoj ti aty. Valoj se gjë se na kum djoka xhami se ka. Ja.